frymzuse. Shumë frymzuse. Po do veçoja tre pika që më prekin në të gjitha të formimin që kam e të tjera. Një e para është shumë e rëndësishme ky krijim i vendeve të punës dhe i sjelljes së investimeve tuaja direkte. Punëdhënësi më i madh në Shqipëri sot që ne flasim është akoma shteti. Për fat keq. Mbi 50% të punësuarve janë të punësuar në administratë publike. Mm-hmm. Me atë meritokraci të munguar më shumë shpesh se sa rrallë, që është dekurajuese për të rinjtë. Është dekurajuese dhe është një nga faktorët që i nxit dhe ta lën vendin pastaj. E dyta që e vlerësoj shumë dhe uroj të jetë kështu, është që ne të mos importojmë politika të gatshme. E vlerësoj atë që thatë, nuk do merret modeli gjermanisë të zbatohet këtu. Është kontekst tjetër, janë kapacitete të tjera, janë aktor me aftësi të tjera. Dhe ne kemi vuajtur një çik këtë formalizmin. Dhe një lloj kompleksi inferioriteti dhe një lloj të parje të modernizmit si një proces linear që na ka shtyr më shumë se sa të zhvillojmë politikat tona, të importojmë ato të gatshme. Dhe kanë pasur atë efektivitet që shikojmë sot. Absolutisht. Kështu që ndërtimi i politikave me një vetëdije të kush do t'i zbatoj ato nesër, dhe çfarë kapacitetesh kanë këta zbatues këtyre politikave nesër, është aja për të siguruar një impakt të prekshëm. Dhe e fundit dhe e mbylla që të le hapësirë dhe për të tjerë, pa dashur ta monopolizoj diskutimin, është fakti që ju përmendët që shteti nuk do ketë thjesht rolin e arbitrit, do ketë dhe të investitorit. Unë e theksova pak, po ndoshta jo mjaftueshëm, që një edukim cilësor është i kushtueshëm. Mm. Dhe në qoftë se ka një gjë që familjet tona e kanë bërë gjithmonë, ka qenë sakrifikimi për edukimin e fëmijëve. Dhe shumë shpesh kjo sakrificë nuk ka arritur të gjejë atë rezultat që duhet, sepse dhe cilësia e edukimit nuk ka qenë ajo e dura. Por ama, brënda këti konteksti, ka dhe shëmbuj shumë pozitiv, që tani me gjithë modestin e rastit, pavarësisht rezultatit, një institucion që punon nga mëngjezin dark, nuk bën si kur punon, po punon nga mëngjezin dark, nuk ka pse vijet në asnjë lloj pozite inferiore kundrejt një, me gjithë respektin, një universiteti në Holland, një universiteti në Gjermani, se ne shqyrë nuk jemi më të izoluar si më parë. Përballemi për ditë me këto institucione homologe, në projekte Horizon, në projekte Erasmus, në projekte të tjera, dhe t'i japim një çik më shumë kredibilitet edhe aktorëve lokal, që të mos jenë thjesht përfitues të një dije që ne na vjen, por të jenë partner me të drejtat plota në këtë gjë. Plotësisht dakord. Ju faleminderit. Studentët mbase duan të thonë diçka. Përshëndetje, zotë Basha. Përshëndetje. Krisel Teli, jam student në eficiencë energjie, viti parë. Eficiencë energjie. Apo master? Jo, është shkollë profesionale. Aktualisht, domethënë, është laboratori. Okej. Personalisht kam zgjedhur arsimin profesional, sepse mendoj domethënë se është mënyra më e shpejtë edhe për të dalë në treg pune. Por është një risi për vendin ton, eficiencë energjisë. Aktualisht vetëm policy e ka, domethënë si deg në gjithë Shqipërinë. Edhe është një deg, domethënë që në Shqipëri nuk di, është me një pikë pyetje. Nuk njihet. Edhe as nga qeveria, edhe nga shumë persona, domethënë. Në vendet europiane, domethënë është shumë e përparuar si deg. Edhe ne domethën kemi një pikpyetje të madhe domethën për të ardhmen, por si se këtu mund dalim domethën të plotësuar profesionalisht, por kur vjen puna domethën për vendet e punës, prap është një pikpyetje. Nëse pas nesër mund ta mbarojmë mënyra më e dur domethën është për shembull për të ikur jashtë, por është zgjedhje e gabuar domethën, edhe ne duam domethën të punsohemi në vendin ton. Por është me i pikpyetë, domethënë nuk e di se
a do ketë një mbështetje për të deg tregun e punës. Pa tjetër që do të ketë mbështetje. Shqipëria prodhon 99.9% të energjisë nga burimet hidrike. Nuk ka shfrytzuar fare burimet e saj eolike dhe solare. Ndërkohë vazhdon të shfrytzoj karburantin nëntoksor, fosil. Eficienca jonë energjetike duhet jetë me siguri më e keqja në Europë dhe ndoshta ndër më të ultat në botë. Ndërkohë energjia është në zërin e ndër zërat e kostove të prodhimit më e rëndësishme. Dhe kjo është arsyeja pse Shqipëria nuk konkuron dot me prodhimet e veta, pas një fushë, as në Ballkan, jo më në Europë. Sepse qoftë energjinë elektrike, qoftë karburantin e kanë ndër më të shtrenjtë. Shtoi kësaj edhe mungesën e eficiencës energjetike. Dhe e kupton që ky është një prioritet absolut për rimëkëmbjen dhe për zgjimin e potencialit ekonomisë shqiptare. Është një prioritet absolut për investitorët e huaj që do të thithim këtë vend, dhe që do të hapin vende pune, duke shfrytzuar maksimalisht konkurrueshmërinë e tregut tonë punës. Ky është një aspekt cilin ne e kemi trajtuar gjerësisht tek platforma e energjisë, dhe të ftoj që kur bëhet shpalosja e kësaj platforme, ti jesh i vëmendshëm për ta parë në detaj se sa e rëndësishme është për ne eficienca energjetike. Dhe në këtë kuptim të garantoj ty dhe këtë do të jetë që zgjedh të deg, që mos keni asnjë pishman dhe asnjë pasiguri. Të gjitha degët e profesioneve, të cilat janë pjesë e këtij tregu të ri apo të ristrukturuar, do të kenë garanci me planin ton nesër sa i përket punësimit. Jo në shtet, dhe jo vetëm për investimet e huaja, po modernizimit dhe zgjimit kombëtar të ekonomisë shqiptare. Sigurisht, ky është një plan shumë i madh, ku është dhe ulja taksave. Janë edhe masa tjera shumë të rëndësishme që do të shlirojnë ekonominë nga vargojnë që e mbajnë, të monopolizimit, të oligarkisë, të mungesës transparencës. Por kryesore dhe thelpsore është që ne nuk kemi ndërmend ta lëmë ekonominë shqiptare të zvarritet në katin e fundit apo në bodrum primitiv, po ta ngrem atë kat pas kati dhe ta sjellim në gjendje që të përfitoj nga mundësitë bashkohore që po përfitojnë vendet e tjera të Ballkanit. Pa premtuar asnjë mrekulli, por spari normalizim, stabilizim dhe pas kësaj një rimëkëmbje të fuqishme të ekonomisë shqiptare. Lajmi mirë është që potencialet tona janë të jashtëzakonshme. Jemi një vend ku kemi potencialet të jashtëzakonshme. Dhe pa diskutim një nga potencialet më të rëndësishme është potenciali njerëzor. Prandaj edhe programi ynë, angazhimet tona fokusohen kaq fuqishëm tek potenciali njerëzor. Fokusohen tek të rinjtë, fokusohen tek arsimimi i tyre, pra që mos privohen nga mundësia për të arsimuar, që arsimimi të jetë cilësor, pra që të heqim të gjithë pengesat e të shkuarës, centralizimin, mungesën e transparencës, mungesën e fondeve, denigrimin e universiteteve, të pedagogëve, dhe fokusohen tek trajnimi dual si rruga për të përqafuar një nga standardet bashkohore të futjes së studentit pastaj me lehtësi në tregun e punës. Prandaj në këtë kuadër po të them që ne e nisim nga outputi, jo nga skema, që është kështu e bë kanë gjermanët, hajtë ta bëjmë si gjermanët. Jo. Cili është outputi? Cili është rezultati që do të arrijë ai program që kemi shpallur? Shqipëria fiton. Shqipëria fiton punësimin, Shqipëria fiton ekonominë, Shqipëria ndal emigracionin, Shqipëria fiton rinin, që sot po e humb. Shqipëria fiton trajnimin dual. Cili është objektivi kryesor i kësaj? Është rris punësimin, të ndalë emigracionin dhe ta kthesh Shqipërinë në një vend hub për investimet e huaja, në një vend me klimën më të mirë të biznesit për investimet në tërësi, sepse objektivi parësor dhe absolut është punësimi. Nuk ka recetë tjetër për ndalur emigracionin. Nuk ka recetë tjetër për të rritur mirëqenien. Punësimi, dhe kur flas për punësimin, s'flas për punësimin shtet. Sepse tregusi që sapo shprehu dhe Elona është tregusi i mjerimit. Qose shteti është punëdhënësi më i fundit, do të thotë që ti ke marrë funksi ekonomi. Ti nuk prodhon, nuk inovon, nuk nxit. Punësimi është objektivi kryesor. Vetëm përmes punësimit do të kemi mundësinë të rrisim mirëqenien, të rrisim dhe të forcojmë shtresën e mesme, që pastaj është një garanci më tutje për inovacion, për më shumë inovacion, për më shumë arsimim të kualifikuar, për më shumë stabilitet ekonomik, për familje me mirëqenie dhe për stabilitet politik. Siç e shikoni, janë të lidhura gjërat. Asgjë nuk qëndron vetvete, por gjitha bashkë janë pjesë e një vizioni, e një programi dhe një angazhimi konkret
i cili funksionon kur gjitha halkat bashkë funksionojnë. Prandaj është shumë e rëndësishme që gjithë secili të bëjë detyrën e vet. Ju po e bëni edhe në kushte jashtëzakonisht vështira, ka ardhur koha që këtë detyrë ta bëjë edhe qeveria. Dhe nga angazhimi im para jush, është pas 25 prillit, qeveria do të fillojë të bëjë detyrën e vet. Detyrë që s'e ka bërë 8 vite me radhë, jo vetëm e ka neglizhuar, po ka bërë të kundërtën. I ka dëmtuar palcërisht aftësit e IAL-ve, institucioneve të trajnimit të lartë, për t'ju përgjigjur sfidave, apo për të përqafuar oportunitetet bashkohore që trajnojnë të rinë dhe t'i fusin të tregun e punës. Kjo është një nga arsyet kryesore pse punësimi ka rënë në grop, kjo është një nga arsyet kryesore pse emigracioni është rritur. Është ky dështim me arsimin e lartë, është ky dështim me arsimin e lartë profesional. Ndaj me 25 prill nuk bëhet fjalë thjesht dhe vetëm për zgjidhje dhe zgjedhje politike, bëhet fjalë për një ndryshim total kursi. 8 vite kanë qenë mëse të mjaftueshme për të provuar që kjo përqasje, nëse mund ta quaj përqasje, dështojë. Me 25 prill fiton çdo shqiptar me një program konkret angazhimesh i cili sjell normalizim dhe sjell mundësimin e çdo aspirate të çdo kujt, tënde personale, të shokëve, të miqve të tu dhe të familjeve tuaja për të ndërtuar jetën tuaj në bazë të aftësive tuaja. Këtë premtojmë. Nuk ka këtu premtime mrekullish. Angazhimi ynë është që ju punoni për veten tuaj, t'ju jepet mundësia të punoni dhe të gëzoni frytet e punës tuaj. Në këtë mënyrë Shqipëria të funksionojë dhe të punojë për gjithë shqiptarët dhe t'ju kthehet gjithë shqiptarëve. Faleminderit. Po. Okay. Edi. Përshëndetje zoti Basha. Përshëndetje. Unë do vijoja pak atje ku e la Flora tek laboratorët. Po. Laboratorët sot janë jo vetëm një aset i rëndësishëm i universitetit, por janë një domosdoshmëri. Sot nuk mund të flasim më, sidomos për shkolla profesionale pa laborator s'mund të ketë. Absolutisht. Por laboratorët kanë një kosto të dyfisht. Kanë koston fillestare të ngritjes të laboratorit, por kanë dhe një kosto tjetër që është në shumë raste është po aq e lartë në pjesën e mirëmbajtjes. Sigurisht. Sepse ato pajisje që janë këtu në laborator që ju i shihni, duan të jenë gjatë gjithë kohës në gjendje pune. Kjo kërkon jo vetëm investime të vazhdueshme në mjete konsumi, kalibrime të pajisjeve, nuk po hyjmë në detaje të tjera, po kërkon dhe staf njerëzor, që duhet të jetë gjithë kohës këtu. Dhe po ju marr një shembull që shteti i shqiptar për fat keq akoma në 2021-shin kalibron vetëm peshore. Mm. Do më thënë, neve një termometër nga më të thjeshtët që kemi këtu në laborator, duhet ta çojmë jashtë shtetit që ta kalibrojmë që ai termometër na jap të dhënat e duhura. Mora se më kollaje më blem tjetri. Dhe absolutisht. Ose marrim rastin e laboratorit të mjedisit që tashmë është në proces akreditimi, që ka një kosto të jashtëzakonshme, sidomos për pjesën e mallrave ose pajisjeve të konsumit, që vazhdimisht duhen ndruar, duhen rikuperuar, duhen mirëmbajtur. Domethënë mendoj se këtu reagent e element kimik, po qoftë dhe pajisit që punojnë vetëm për një kohë të caktuar. Ndoshta duhet nisu që dhe në tarifa doganore, që këto lloj pajisjesh që i dedikohen universiteteve të mos kenë të njëjtën taksim futje në shtetin shqiptar dhe deri tek ku diun taksat që paguajnë vetë institucionet. Ky laborator është kryesisht është ngritur me projekte të Bashkimit Evropian, por edhe një pjesë është investuar vetë nga policy. Dhe do t'i rikthejmë edhe njëra se çfarë juve thatë pakun përpara për çështjen e kompanive dhe bashkëpunimit të kompanive. Unë mendoj se duhet arritur në një pikë që vetë kompanitë kanë interes të vinë na luten që të marrin studentët për praktikë. Pa diskutim. Sepse e para njëherë dhe kompanitë do kanë përfitimin e tyre se një pjesë të mirë të këtyre studentëve ata nëse do t'i mbajnë në punë. Por dhe neve të mos ngelet në atë dëshirën dhe vullnetin tonë të mirë për të krijuar kontakte me kompanitë. Kjo duhet rregulluar me ligj. Madje ka raste që për shkak sepse te kompanitë do ta zbatojnë ligjin, atë që është aktual. Ka raste që për shkak të kushteve, kondicioneve teknike që ka çdo kompani,
edhe ata në momente të caktuara e kanë të vështirë që ta marrin studentin në praktikë, sepse këto janë degë që kanë edhe një nivel të caktuar rrezikshmërie. Sigurisht. Domethënë janë duhen bërë disa rregullime ligjore që kjo gjë të strukturohet. Nuk mund të mbetet më në vullnetin e mirë të policit apo të kolegëve tan këtu në institucion. Faleminderit. Përshëndetje. Përshëndetje. Unë në fakt dua ta vazhdoj pak bisedën te pjesa e arsimit dual që u përmend disa herë, por në këtë rast tek masterat profesional, të cilët ofrohen në universitet dhe janë disa masterat të cilët i formojnë studentët, qoftë në degët të cilët janë shumë aktuale, apo degët të cilët i kërkon edhe tregu i punës, siç mund të jenë për shembull masterat social, formimi social i tyre, mund të jetë GJISI për shembull është një nga masterat që ofrohet sistemet gjeografike, të cilat janë shumë aktuale dhe duke i bërë të interesuar ose studentët, të cilët formohen për një periudhë 2 vjeçare të tyren, të lidhur shumë me kontekstin ose me atë çfarë kërkon dhe tregu i punës. Ajo çfarë ofron universiteti është për periudhën e tyre të studimit, duke qenë se janë dhe laboratoret të cilat kanë pajisjet e duhura që studentët të formohen përse i përket këtyre programeve. Por formimi i tyre duhet vazhdoj edhe gjatë periudhës që është post pjesës arsimit. Akademike, po. Akademike. Kjo në fakt duhet lidhur më së shumti, mendoj unë, dhe me pjesën e formimit të tyre gjatë praktikave që mund të bëjnë në institucionet shtetërore apo private, ku ata mund të kenë mundësinë që të lidhen më shumë me kontekstin e formimit apo të shfrytëzimit të temit të aparaturave të ndryshme që i ofrojnë atyre mundësinë e formimit profesional në vazhdim. Më shumë doja ta lidhja diskutimin me këtë pjesë. Faleminderit shumë. Sot i bashkë për ta plotësuar ndoshta fare pak. Udhë me mikrofonin, po. Faleminderit Julian. Për ta plotësuar fare pak, shumë shpesh ndoshta edhe ne jemi të gabuar në këtë perceptim, po shumë shpesh kur flitet për arsim dual, limitohet vëmendja vetëm te niveli 5, që është ky niveli pas shkollës mesme dhe shkalla para bachelorit. Dhe mendohet që arsimi profesional dhe arsimi dual janë aty ose e njëjta gjë. Në fakt kjo skema duale, gjysma e formimit në auditor dhe gjysma e formimit pranë një kompanie, është një koncept që shtrihet kudo. Është një koncept që mund të shtrihet në nivel bachelor dhe në nivel master. Dhe sidomos masterat profesional e kanë shumë të domosdoshëm këtë aspekt. Qëllimi nuk është një master profesional përgatitja jote për shkencë ose për punë kërkimore të pavarur nesër, siç mund të jetë në rastin e një masteri shkencor, por është përgatitje me disa kompetenca profesionale për tregun. Dhe në qoftë se në rastin që përmendi Besiana, të GIS-it, që është një software i sistemeve gjeografike të informacionit, të tëra planet rregulluese. Po, të tër planet rregulluese, të tër hartat kadastrale, të tër e gjithë kjo problematikë që ne kemi trashëguar me pronësinë, me që ka qenë edhe një ngërç i madh për zhvillimin, të gjitha këto tashmë kanë kaluar në sistemin GIS, i cili është një sistem informacioni për të cilin ka pak njerëz kompetent mirëfilli. Kemi prodhuar ne ndër vite, se kemi vite që ofrojmë si program profesional, por një kohë normale studimi, që mund të jetë një vit trajnimi, këtyre personave ju shkon 2 vjet, ju shkon 3 vjet, sepse ndërkohë janë dhe në punë. Sigurisht. Ai nuk mund të lej punën që të kualifikohet, por nga ana tjetër nuk mund dhe ta mbaj punën ose ta avancoj në karrierë pa u kualifikuar. Kështu që ne s'kemi pse i vendosim këta persona që janë dhe njerëz që mund të kenë familje, mund të kenë dhe detyrime tjera, flasim për një moshë tjetër, ti vendosim në këtë presionin që të zgjidhin punën ose shkollën, kur fare mirë me këtë sistem dual mund t'i akomodojnë të dyja, pacën, jo vetëm pacënuar, po mbase duke e rritur dhe cilësinë, sepse ato njohuri që marrin auditor mund t'i transferojnë direkt, t'i testojnë, t'i validojnë në vendin e tyre të punës. Absolutisht dakord, dhe kjo përbën edhe thelbin e angazhimit që ndërmarrim ne me stazhet. Po bëj dhe njëherë një paralele me shëndetësinë, ndoshta mund të jetë pak më e qartë, sepse nga që ju a thashë dhe në fillim, ata pa praktikën nuk e kanë pjesë integrale. Qindra vite që mjeku pa praktikë nuk është mjek.
Çfarë kemi ne në angazhimin tonë sa i përket mjekësisë? Ne kemi angazhimin që ndërkohë që rrisim rrogat e mjekëve dhe të infermierëve, rrisim dhe pagat e të ashtu quajturve mjek specializant. Se ndërkohë që ai ka përfunduar mjekësinë e përgjithshme dhe po specializohet, ka dy mundësi. Ose të ndjek specializimin pa asnjë mbështetje dhe vjen një moment që thotë më mirë po mësoj gjuhën e huaj dhe po iki dhe kjo po na ndodh. Ose të ketë të njëjtën mbështetje nga shteti, në mënyrë që nga ana ekonomike të jetë i akomoduar, ndërkohë që faktikisht po kryen shërbim shëndetësor dhe po specializohet në një fushë të veçantë, dhe kemi propozuar që do të ketë 80% apo 80% duke të rrogës së pagës që ka mjeku. Shkon diku 950 euro në muaj. Edhe stazhi, praktika paguar, këtë ka si qëllim. Në qoftë se ke dalë nga universiteti, le të themi specializimin e GIS-it. Dhe ke filluar punë, le të themi me një pagë modeste, 600 apo 700 mijë lekë. Dhe ndërkohë të duan, më tha, 2 apo 3 vjet që të marrësh një specializim, me atë cilit i pastaj mund të përfitosh duke punësuar në një investim vendas apo të huaj që mund të 2 apo 3 fishoj pagën. Pikrisht një stazh i paguar nga shteti. Për një periudhë një vjeçare, përbëj një lehtësim edhe nga ana ekonomike, edhe nga ana psikologjike, që të arrish të ndjekësh këtë specializim, të aftësohesh dhe të arrim një synim të dyfisht. Nga një anë të kemi një 10, 100, 1000 të specializuar në këtë fushë apo në fusha të tjera të ngjashme me të, të cilët punojnë në Shqipëri. Dhe i marrin këto paga në Shqipëri, se jeni pjesë e zinxhirit të konsumit, jeni pjesë e zinxhirit ekonomik dhe ju jeni pjesë e krijimit të familjeve të reja, që është një tjetër synim madhor i programit ton, një tjetër objektiv i prekshëm i programit ton, dhe nga ana tjetër i themi investitorëve tuaj, ja ku e ke. Me të njëjta specializime që siç e gjen në Hamburg, apo në Marseille, apo në Milano, apo në Torino, apo kudo tjetër në Boston, ja ku e ke. Si dhe investimin në Shqipëri, dhe ke 10, 100, 200, 1000 specializuar në të fush, të cilët mund t'i punësosh, të cilin të njëtin produkt, qoftë ky produkt fizik apo shërbim, me një kosto që mund t'jetë 1, 2, 1, 3, 1, 5 e kostos tënde, por ama, që të riut shqiptar i garanton këtu, si që thasht, ardhura që fillojnë nga niveli rrogës më të lartë në shtetë. Dhe këtu pastaj fillon e prishet ajo balance keqe që e mban vendin të frenuar, ku të gjithë duan të shkojnë në shtetë për një vend sigurt pune me një rrogë aq sa është. Sepse në atë moment, sektori privat është në gjendje të siguroj vende pune të mjaftueshme, me paga dinjitoze, jo konkuruese, por shumë më të larta se sektori shtetëror. Dhe ky është realiteti në Europë. Realiteti në Europë është që ai që punon në shtet, si rregull janë pagat më të ulta, jo pagat më të larta. Si do të arrim nga aty këtu? Një nga hapat kryesor është të specializojmë dhe të aftësojmë profesionalisht të rinë shqiptarë dhe në tërësi punonjësit shqiptarë. Prandaj ju a them dhe ju a përsërisht që trajnimi dual është prioritet absolut dhe është angazhimi ynë me financa, si që mi shprehur në planin tonë për arsimin, të ju gjendemi në krah, në veçanti ju që jeni shembujt, për të përdorur një metaforë që e përdorim shpesh, po skapse mos ta përdorim kësaj rradhë dhe shkon dallëndyshët e para, domethënë që e keni bërë këtë me forcat tuaja, me inovacionin, me shpirtin tuaj krijues, nesër do të keni qeverinë në krah që t'ju mbështes financiarisht, t'ju mbështes në këtë trekëndësh të bashkëpunimit dhe me sektorin privat dhe kështu duke u lidhur me njëri tjetrin, së bashku bëjmë të mundur atë objektiv madhor që kemi, që është rritja ekonomike dhe një Shqipëri që fiton shqiptarët, që fitojnë ekonominë, fitojnë punësimin, fitojnë mirëqenien, fitojnë rinin, fitojnë familjet dhe ndalin plagën e emigracionit, duke kthyer Shqipërinë në një vend që shfrytëzon potencialet e veta. Pa diskutim që po. Pa diskutim që po. Kjo është një zinxhir pastaj që është vetë përmbushës. Njësoj si ajo që na ka sjell këtu është një zinxhir që i tërheq poshtë gjërat. Ky plan, këto angazhime faktikisht ndihmojnë të gjithë halkat e zinxhirit. Ta kthejmë një rreth vicios virtuoz. Pikrisht. nga gjithë çfarë tha sidomos ju po dhe kolegët, tani po e mendoja dhe po mendoja punën time të përditshme.
Ok, ne jemi ato dalëndyshet inovacioni me forca tona, i kemi bërë, dim ne, sa ko që arrini ta kuptoni ju, ne dim akoma më mirë sa po heqim për këto gjëra. Dhe ka një gjë shumë të bukur, dhe akord që këto pajisjet i ka financuar Bashkimi Evropian dhe kanë ardhur si pasoje aplikimit dhe fitimit të një projekti. Pjesa më e bukur është që ne paguajmë dhe Dogan dhe të vëshë, kur vinë, dhe me të nësikur i kemi borç për fort, dhe me të në shtetit. Dhe pjesa më interesante e gjithë kësa historie është që ka një dokument të firmosur me BN që çdo mall që futet për efekte didaktike dhe është financuar nga Bashkimi Evropian lirohet nga Dogana dhe të vëshë. Sa erë që bëjmë ne blerje pajisjes, tash më para 3-4 ditësh, nda ju referova, morëm nga dy projekte të tjera, pajisjet ne merremi me këtë punë, pargjëm një muaj, dy, tetatimet. Vit për vit. Vit për vit. Që moju tatimet, a e keni firmosur ju shteti, a jeni ju i njëti shtet që e keni firmosur? Këtë marveshje me BN. Sepse na qonë BN-ja bashkë me kontratën ne, na qonë veta ta na qonë. Dhe pjesa më interesante është kur ne kemi qelluar dhe vazhdojmë të jemi koordinator të një projekti dhe shikojmë shumë bukur që partneri jo në Kosovë përfiton nga jo, ndërsa ne tjerët jo. Ne i paguajmë shtetit 20% të vëshë plus dogan plus ku di unë qëfar. Ato mund të ishin më shumë pajisje këtu, nuk është puna se... Dhe kjo për këtheje si të duash, kjo është kjuta një të paguash, edhe të paguash, edhe... Kjo është taksosh inovacionin, kjo është, jo vetëm mos të ndimosh, po të frenosh. Dijen dhe inovacionin. Unë nuk duhet të futem detaje sa i përket kësaj, sepse jeni të sigurt që një plan i cili merret me tarifat dhe me taksat në tërësi do të jap zgjidhje edhe këtyre problemeve, prandaj nuk duhet të futem detaje. Ekspertët tani kanë zgjidhje për këtë. Një gjë duhet ju them. Nuk do të jetë vetëm një qeveri e ekonomisë dhe një kryeministër i ekonomisë ai që do zgjidhni me 25 prill. Por do jetë edhe një qeveri e dijes dhe një kryeministër i dijes. Për këtë keni zoti imin dhe angazhimin tim sot. Dhe do të kemi kënaqësinë më të madhe që me qeverisën e dalë nga vota 25 prillit, të gjithë botës universitare, në veçanti ju që i keni dhënë shpirtin, i keni dhënë kohën, i keni dhënë energjitë, talentin tuaj, inovacionit në kushte kaq të vështira, jo thjesht t'ju mbështesim, po t'ju ngrejmë pjedestal, t'ju bëjmë shembull se çfarë mund të arri në veçanti në kushtet e mbështetjes nga qeveria, bota universitare shqiptare dhe përmes saj rinia shqiptare tregu i punës në Shqipëri. Ndoqëm zotin Basha, kryetari Partisë Demokratike në këtë takim me studentët, pedagogët, një ditë pas prezantimit të programit të arsimit Partisë Demokratike. Publicitet, kthehemi pas pak.
Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të Drejtë për Drejtë. Jemi tani në hapësirën e të ftuarit të ditës.